Përshëndetje me shpresoj që jeni mirë. Të gjitha vajzat të cilat janë të martuara në një qytet të ndryshe nga vetlindja e tyre, e dinë se sa e vështirë është të ambientohesh në një qytet ku ti nuk e njeh askënd. E kështu mundohemi me i gjetë krejt gjanat që i kemi pas në vendlindjen tonë në qytetin ku tash po jetojmë. E unë sot dua t'ju tregoj një sallon ndolimi që e kam gjetë këtu afër në breg të diellit përballë konvikteve, ku i kryj pothuajse të gjitha shërbimet. Kësaj here shkova dhe i rregullova qerpekt, edhe kështu po duken qerpekt e mi të rregulluar. Për mua është shumë e rëndësishme që kudo që shkoj me u ndje mirë, rahat, edhe me u ndje mirë se ardhur edhe pothuajse si në shtëpi. Lokacionin mundeni me gjetë shumë lehtë sepse është përballë konvikteve studentore dhe vetëm shikojeni brenda se çfarë ambienti kaq të bukur e të lezetshëm edhe të mirë ka. Herën tjetër kam i rregullu thonjt e ju lutem nëpër komente më dërgoni ndonjë dizajn të bukur, të thjeshtë edhe elegant. E ju nëpër komente më tregoni se a ju pëlqyen qerpekt e mi. Si gjithmonë, ju pudh dhe ju përqafoj. Miru pafshim miq!